Jo, se, atim se, jo për vete. Ndo shta nuk... ok, që po e tham një. Nuk më qef me qitë regjisorët në pozitë keqe, po ok. Kjo është me qitë ma shumë vete në pozitë keqe, po... kopshtivisht njëre, ka qenë një, një shfaqe që e kom punu para disa viteve. Një rol shumë gigant. E ke pa kopshtivisht njëre. Do më thonë, kom, e kom bartë rolin kryesor, një pesh shumë e randë, që unë nuk e, e kom pas në rolit të ndryshme, po jo në kësi forme, edhe unë mendoj që kom ujtë me qenë më e mirë. E për rolit që të pëlqejnë më shumë? E aty kom pak më shumë. Është një rol që e kësha vequ, që është në, në teatrin Dodona. Unë kom qenë shumë e rej, kom pas 24-5 vjetë. Edhe kom lujtë rolin e një zonje 75 vjeqare. E cila ka qenë gjithashtu e palëvizshme te kontë, edhe e verbër. Edhe në vepër, këshkuj që unë mundem i mbajt syzat, sepse në vepër, aktorja i mbante syzat, po une mu duk shumë e letë. Edhe pithom regjisorit, regjisor ka qenë Kastrioti Shqipje, edhe pithom, ka se, peheki syzat, edhe po bojmë proba, unë me sy hapun. Edhe po kom qef që ashtu me lujt verbër, na i pëthot, hej, atin sa fështirë, kanë me të lutu sytë, se, sepse dritat shumë të mdhaje ndryqimi i madhe dhe të bon me lutu sytë. E më thom, okej, po, bon prova, përshetajem provat. Qaj sa mbajsha prova në teatr, një kosisht mbajsha prova në shpit, edhe kur folësha me, me familjar, du me thonë asë njerë nuk i mbyllësha sytë, edhe kom bri që një ore 20 minuta, mi mbyll syt vetëm një herë, në një moment caktuar kolegu me ka ditë kur duhet me më kthy, ka gjysa e shfaqjes, veç me mbujt me pushu syt. Edhe unë mendoj që ka qenë një rol shumë sfidus për shkak se unë kom qenë shumë e re. Edhe natyrisht që përvojë nuk e kom pas, qysh e kom tash. Do të thonë çast shumë u pata mishnu me rolin sepse unë e natyrisht që isha më e re dhe zani im ishte pak më i hollë, pam jam më e re edhe po unë duksha më duk si si e më shumë. Edhe arrita në çat pikë sa që kur është përfunduar shfaqja, ka dashur edhe një muaj me kaluar me ndi vetën shëngël. Do të thonë çast shumë që kom punu, e nisha veten të më shumë, e ndisha veten sakt e di që shëndihën zonjat e më shumë. Më ndi ndisha komt, sepse që si loj shfaqe ka qenë shumë së zhdasht as njëherë me, me lëvis, as komt, as gishtat. Ka qenë shumë sfiduse për mu në krasim me moshën që kom pas. Folja shumë se u ljodha.